Bidoni pëse se hedhë birë. Thomas! Thomas!
Lela ve. Pasco, mulțumesc. Da, gizet kete, ha? Pasco, mulțumesc. E, mulțumesc. E, mulțumesc. E, mulțumesc. E, mulțumesc. E, nu mai am dar nicușa tine. Dar nici era ai Mateo, basta ia Natal. Da, unii e tu. Dar nu. Dar nu e. Liniu. Liniu. Hai. Nu se pare, de doar. Uite, vezi unde e. Adictură. Bravo, Mateo. Și și că bine. Mateo, zis, bravo. Eu, Emma. Adică eu personalizez el. Bravo, Albi. Ia, ia, fă-i să pui. Po filmoj, po filmoj. Hajde pa. Hajde. Tu am marr, tu ze kon shikot e marr. Po jeni. Po marr shikot e. Po jeni, di për para. Ne. Ne marr një jeni Nobel pa. Bonjour. A bate kupën s'bën dot foto më të tjerë? Të çfarë ishte aktiviteti sot? Atëherë ne sot organizuam një aktivitet sa në 4.23 ku morën pjesë 4 ekipe. Në këtë rast u bë dhe prezantimi i dy shoqatave të reja në zonën e Elbasanit, Akademia e Futbollit as Sport bashkë me Olympic Sport, ku janë dy shoqata të reja dhe në këtë mënyrë menduam që të krijojmë edhe një grup për këtë grup mosh. Aktivitete kësaj natyre do të bëhen 3 ditë për aktivitete të kësaj natyre do bëhen sepse kjo ndihmon shumë fëmijët. Ne mendojmë që së shpejti do bëjmë punë të tjera edhe jashtë Elbasanit. Unë jam Joel Dedja, jam portieri i AFD-anit. Ne kena luftu shumë për kupën dhe tani i fund e morëm. Bravo. Lindë jam mbrojtër. Sot u flasë shumë me medaljën e nderit. Edhe dua që të fitoj dhe një tjetër. Kur të rritës që të bashkë? Një futbolist. Bravo. Unë jam Jure Mehmeti, jam 9 vjeç dhe luaj ke Akademia Dean. Kur të rritëm duhet të bëjmë si Cristiano Ronaldo dhe fitova një trofe.